E pra të nderuar miq, ja ku po ritakohemi sërish me mua Tirona Lilin këtu në kanalin Monitor TV, tani për të fokusuar pak në lojën e Big Brother VIP Kosova. Siç duket, produksioni këtë vit po shkon drejt dështimit në dështim. Do të thoni pse. Tani unë duhet të jem realist, pa marrë parasysh se a do t'ju pëlqen, a nuk do t'ju pëlqen, unë duhet të jem realist, nga që ne kemi rolin për t'i thënë të vërtetat, dhe duhet jemi të vërtet tek publiku. Një video që po qarkullon në përjetet sociale, në asnjë mënyrë nuk mund të jetë një video gënjeshtër që mund të shpif publiku, nuk është as ai, por është tepër e vërtet. Duket që Toni nga shtëpia e Big Brother VIP Kosova, ashtu siç në fakt u befasuam të gjithë, sepse ka qenë banor që ka krijuar një dinamik shumë të madhe, ishte banor që pretendonte të bënte një lidhje brenda asaj shtëpie, domethënë ka mbajtur pesh televizionin Klan, ka patur klikime. Tani unë u befasova thea me veten si mundet një banor që ka kaq klikime, në fakt siç ishte gjesti vitin e kaluar, u ripërsërit i njëjti gabim edhe këtë vit, por që produksionit i ka ndalur gjërat nga duart, këtë as nuk e diskutoj fare. Tani më besoni, moderatori i vetmi i cili do të lexon emrat e banorëve që do të lënë shtëpinë do të jetë Alaudini, nuk do të jetë fare përfshirë Jonida. Jonida Vokshi duket mirë që ka bërë gabim. Do me thënë, videoja ekziston, e keni në TikTok, sepse në YouTube Big Brother VIP Kosova e ka fshirë. E keni në TikTok, do me thënë momentin kur Jonida gabon dhe Alaudini e shikoni habitur çfarë na bëre. Na more në qaf në këtë rast. Dhe këtu duke do me thënë jo profesionalizmi i produksionit të Big Brother VIP Kosovës. Në rregull, tani çfarë është më e keqja? Lëre që bën namin me gafa, por edhe e rikthejmë përsëri banorin, do me thënë banorin të eliminuar gabim e rikthejmë përsëri, nga gabimi në gabim. Por pse u rikthye? Shumë respekt për Olsa Muhametin, por nuk më duket shumë stratege në mënyrën se si e ndërton lojën, është e dukshme më, që do me thënë ka humbur krejtësisht kuptimi, dhe Olsa vendos që të rikthehet Toni me pretendimin, këtë e jap unë si mendim, duke parë që Toni filloi që të merr një klikueshmëri të madhe në përjetet sociale, filloi të klikohet tepër, do me thënë filluan të rriten shikimet dhe Olsa u trëmb. Mbrëm filloi Big Brother VIP Albania dhe ajo ka bërë një matematik të thjeshtë. Më mirë ta rikthej unë në shtëpinë kapsul ku ta kem unë në menaxhim dhe ta mbaj unë aty deri natën e prajmit që nuk kupton ditën e hënë që të futet brenda në shtëpi, se sa ta lë jashtë edhe të ma merr Ledioni si me magnet. Dhe tani Olsa po hapën një mundësi që Toni të rikthehet brenda shtëpisë së Big Brotherit. Jonida Vokshi me patjetër që do të arsyetosh, unë kam shkëputur një video nga Instagrami i saj, ajo nuk e ka pranuar që ka qenë një gabim i saj, por thjesht do me thënë e ka thënë që ne nuk bëjmë asnjëherë gabime, por dua të mendoj se çfarë gabimi do të bëj. E sjellim videon dhe takohemi sërish në studio. Dhe ja një pyetje normale nga një njeri normal, vetëm për këtë vendosa të përgjigjem. Sigurisht që ai është një ndër momentet më kyç, mos them më i rëndësishmi i atij reality show, kështu që një gjë u siguroj. Vetëm emra nuk ngatrohen kurrë, por ajo që dua të them është që po që mua po më shijon kjo çështja e viralitetit. Dhe rri mendoj, ç'a të bëj herën tjetër? Kaq kisha për të thënë, ju dua shumë. Ju e dëgjuat Jonidën, do me thënë Jonida nuk e pranon, normalisht askush nuk do ta pranon një gjest të tillë, por gjithsesi mendoj që u bë pak e tepërt dhe mendoj që luhet me publikun, nga që banorët në këtë Big Brother ka pothuajse një muaj që po bëjnë hyn e dil. Do me thënë Alba ka dalë një 2-3 herë, jo nuk është mirë me shëndet, jo nuk ndihet mirë, do me thënë dil merr informacione jashtë hyrë brenda, nuk është më në rregull dhe kjo e humb krejtësisht kuptimin e Big Brotherit. Më mirë mbaje gabimin edhe lëre jashtë se sa të bësh skena të këtilla. Nuk ma merr mendja që Toni do ketë në një strategji më të fuqishme, do me thënë do mundohet me patjetër që të lidhet, por gjithsesi dua të marr mendimin tuaj për rikthimin e Tonit, edhe pse e ka
në dorë gjas me 3 banor ta rikthejnë, por as nuk diskutohet që ai do të rikthehet brenda në shtëpi.